Mbi 2 orë takimi ndar me seriozitetin dhe batutave. Protagonistët e takimit, kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste Agrënduka dhe ai i Partisë Demokristiane Lart Ndoka, tregojnë anën e fshehtë të bisedimeve në kryesinë e kuvendit. Agrënduka rrëfen se ai kishte nisur ftesën kryeministrit Edi Rama për të marrë pjesë në këtë takim, madje edhe përmes një mesazhi telefonik. Ai më theu një përgjigje, ato përgjigje që ai din, dakord, faleminderit për ftesën, por un nuk ju rekomandoj që të vazhdoni takimet 4 orë para skadimit zgjedhjeve, të gjimoni çadrat e tjera të tjera, kështu që sa kumeni me logje shkoni regjistroni, megjithatë erdhi aty në takim. Më seriozi në tryezë ishte Lulzim Basha, ai përsëriti të gjitha shqetësimet e opozitës, që sipas tij cënon lirinë në zgjedhje, por qëndrimit institucional, Rama ju përgjigj sërish me një batut. Kur Basha filloi të rreshtonte problemet e situatës aktuale në Shqipëri, qoftë ekonomike, të kanabisit, kriminalitetit e tjerë. Ky u ngrejtë dhe përthu që filloi, dhe më thonë, me atë natyrën e vetë ekspresive, e tha, zëtëri ke përthonë e gjota më, se unë këta i njëj për ditë nga qadra, se i kom këtu afer, pili mu dojtu një moment, mu tha, gona dojtu shtjeve, si dhe bëjmë. Edhe ishin momente që tha, me batut, Basha, se këto kam 3 muaj që i dëgjoj të qadra. Përgjegjësinë më të madhe politike, thot Duka dhe Ndoka, e ka pasur kreu i qeverisë. Pavarësisht se unë thell e mendoja që mund të kishte një lloj reflektimit, por asnjëri prej nesh nuk kishte besim që zoti Rama do t'ia kalonte Ylberin dhe do të bëje një njerëz tjetër për të vendosur disa piketa shumë të rëndësishme për fatin e zgjedhjeve. Gjatë gjithë kohës, kryeministri ishte refraktar me mendimin që nuk shtyhen zgjedhjet, nëse doni të hynë zgjedhje, data e vetme është 18 qershori. Më vonë, natyrisht, me diskutime, filloi të lishonte një farë, domethënë një sinjal pozitiv që mund të kemi edhe një datë tjetër, por gjithmonë brenda qershorit. Arritjen e marrëveshjes politike kryetarët e dy partive e konsiderojnë pozitive, pasi edhe pse me nxitjen në faktorin ndërkombëtar, pakti i cili kishte shanse që edhe të dështonte, u arrit nga politikanët shqiptar, të njohur për kokfortësi dhe arrogancë.